Ina. Take off Katie. Hadi çele. Ele take off Aiden. Ama flet më. Qa po shënë sot? Qa po shënë sot? Të dua. Të dua? Ja, sot Oliver që më thënë Amy. Të fali me pak. Që e lidha një, o, ma baksës sëne. Qa ma ke kop më në shtë? O, dhe pak no. Qa e të thomë? Qa? Ka dalë, ka dalë, se sot, sot në i sen, ka dalë, se një zinxhiri i orët. o. Flet, o flet! Di, a më qeshti, a më qeshti? Inshallah, inshallah, s'është qa po menaj. Çokoladë e Zvicrës. Ko, valla, i lodja. Qa janë? Lodimir. Hey! A më ven? A i e mara normal. A më Po, zotin a e normal. Oj. Qa mu bo mëre? Nga Qa mu kullore, pa gja? nga kullore. Hey. Urime. Ishte dëmtori e gëzime. Vesh pak mërë se s'po besoj pretës një minut. O, A e ki faturën, o, vesh e di a e ki po, po, faturën. Më lena kam. Me këthy. Krejt i kisha prit, çdo sen e kisha prit, që to kur një se kisha prit. Me C e, ja? Ka. Ja, s'kam qore. Emrem! Të to ja ku marrë lentit. Të dua. Ku ka ka brownie? Ne edhe në herën ke bleq, të perfekt të thona. Edhe që të një torte. Prit tortën. Ka, urime A, ditëlindja va, va. Leni. A Leni ma kishe nua? Liride. E, shumë faleminderit, pasha zot. A besa marrë po vjen që s'kom bo, unë se dhurova. Se kom kusur. Urime.